Shumë ndodhi dhe dje dhe nuk u zbatua. Atere, tani zbim në gratskat e këtyre të diskat. Të sqaroj sepse është jo ligjore propozimi që zoti Arben Plumbi, se ne janë ka ngelur në mendje emrat e ministrave Lefter Koka dhe Arben Ametaj dhe na shohin syt vetëm ato. Pse propozimi i zotit